Ma se jemi të nejta, atë javë të regoj një batut. Një batut për Ismetin për javë të regoj. Një gru në moshë kështu, e tret dikon këtu pëjtë deputetve, familjarët ti dhe kështu, e thëtë, qa është puna që ati bajrush gjemojlit herë për ullët atjerë të kretari ku vendit këtu? Pse pëndrëm venin a jera? Lejot kjo nështë të kretari. Që shpesho, zonja kusari, a i ki resurset, apo